Kosovës, Albini nuk lejon. Po, Albini është, unë e thash... E rinia që po dalin pa blok jashtë, çka mendon? Kanë dalë edhe përpara, në Amerikë. Kanë dalë, po jo kaq shumë. Ma shumë se që ka qenë Hashimi dhe Isa në koalicion, 204.000. Vučići ka thonë, me incizime kamerës, me emën e mbiemën, krejt, çka kanë hi pej Kosovës, azilantat, 204.000. A Hashimi ka pas thonë, nëse me jepni votën, për dytën herë ish fushata, 200.000 vende punës kena me hapë, ata 200.000 jo, po 204.000 i përzun dolën atje. E çka po du me thonë? Na, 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 na. Edhe tash po dalin. Albini nuk o fajtor, as Vjosa. Hashimi është fajtor. Privatizimi. Tash unë ty ta bëj një pyetje, pra, po, po. si moderator, si nëse ma. Hajde, po. Po të ishin qato fabrika, sot, a ish dalë dikush? Ishin dalë 2-3% ishin dalë. Që po thu që po dalin veç për pare rinia, a nashta edhe nuk o siguri? Po gjendje ekonomike, a për siguri tash e tutje, kur siguri Kosova ma të madhe s'ka po. Pa e po mërë çfarë çfarë raketa na ka dhonë Amerika. I kanë ble valla do, po çfarë bleni mërë për këto gjona sekrete ushtarake. Fal, fal, tre aeroplana dron ka 3 milion e gjys, ka si di sa milion, ka 5 milion Drona, po. Turqia. Krejt fal, Albinit dhe Vjosës janë të na i dhonë. Tanke Leopard Gjermania. Para një javë dhe ditë nuk e di a janë bohe, automjete policore me automjete teknologjike. Po. Do me thonë, bota o tu na nimue me këtë udhëheqësi. Edhe një herë, unë e thash njeri ma i aftë shqiptar se Albini s'ka, unë nuk po tham. Ka thonë Ismail Kadare, ka thonë Volteri, ka thonë Albright, ka thonë Merkelka, e më shti numëroj figurat ma të larta. A ki, a ki naj, a ki naj kongë që ja kushton, se unë e di si ti ke edhe knan, edhe je valltar i mirë. Jo, po... Çka kish me knu sot për Albinin? Po çka kam me knu? Ja, po Albinit veç i kisha thonë, o Albin, Zoti të dhashtë ymër edhe shëndet, edhe veç vazhdo, vazhdo qështu se vallahi kena me votue, kena me votue, edhe që që... E që është i martumni me, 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 me të huj? Që ka lidhje? S'ka lidhje, a? Që ka lidhje? Ai e ka marrë një femër intelektuale, sepse, pas ka mujtë Albini me gjetë këtu në, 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 në shqiptare, ma të mirën prej shqiptareve. Mirë po kjo, se ti, ju gazetarët, i dini këto punë ma mirë se unë, Gruja Albini punon unë në Amerika, në Norvegji. Po. Që ka lidhje? E tash... Naj kongë për ta, pa plak. Me mbyll intervistën bashkë me kongë. Ja, ja, me po jo për ta, po naj, naj diçka, naj kongë patriotike, me knu bashkë unë e ti. A din na një aja? Pa, ja, pa, unë atëherë midis Ferizajt, më shtini gazetari, hajde një, një kongë. Po s'di me knu, hajde knu. Hajde. Edhe ja nisa. Oj Serbi, mos ma prek hudutin se mu më thojnë Albin Kurti. Oj Serbi, mos ma prek vatanin se mu më thojnë Adem Jashari. Oj Serbi, nonën ta asifsha, mu më thojnë Sali Berisha. Bravo. Po që kjo e mirë ke? Po. Po që ta njerëzit ma të mëdha janë të kombit shqiptar. Albini, Ademi, edhe, edhe... Veç me pas knu gjithë kongë, me pas knu, se mirë, mirë për edhe që. Veç me pas knu, oj Serbi, oj Serbi. Hajde pak. Jo, mare, ja, ja. Vallaj mirë për, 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 për e që. Po jo, se tani... Ja, ja, si, sa problem, hajde. Oj Serbi, nonën ta qifsha, mu e më thojnë Sali Berisha. Ata po na qefin. Po, po. Faleminderit Bablok që gjete kohën edhe na dha. Na dha mundësi me bo intervistë bashkë. Faleminderit Sadri, ju qoftë puna e madhe. Pak po jena nxe me muhabet, na ke kënaq muhabet. Jo bre, pa jo mre, unë jam i ri mre. Hej, do po më veshi sa vjet i kije, 1000 vjet, sa 1000 vjet, çka kum përjetu, çka kum pa, çka kum dëgju një vjet. Për ndryshe, vallahi, as që ki kameramani me mu futbollin s'e lun. Jo. Mos e vet njëherë, seriozisht, mos e vet njëherë sa vjet i ki. A je mirë me shëndet. Po qa është, bravo, bravo, bravo. Pra, faleminderit shumë. Faleminderit edhe për ti. Respekt e mbarësi. Hajde edhe njëherë. Albina dhe to. shumë. Faleminderit që gjete kohën edhe mundësinë. Faleminderit i themi edhe shikuesve që na ndjekin. Faleminderit edhe juve.